po agronit Florence, ashtu societate dhe ju sot nis festivali i këngës në RTK dhe po e ri përsëris atë që e thate dhe ju, këtë jam e dy arta të arta që edhe në orët e hershme të mëngjesit kanë ardhur sigurisht të kujdesen edhe për detajet më të vogla sa i përket këtij festivali. Mirëmëngjes ju Arta. Faleminderit Agron dhe Flanza për këtë epitet që po na jepni mu dhe Arta Bajramit. Edhe normal kur jeni mesën e kolegëve të Arta, ashtu dhe ndihemi edhe ne. Faleminderit. Kemi edhe organizatorin tjetër Arta Bajramin. Mirëmëngjes. Arta. Po. Këtu ju gjeta, sigurisht në orët e hershme ashtu si gjithashtu të mëngjesit ju keni ardhur duke kujdesur edhe për detajet më të vogla. A është gjithçka gati pas gjithë asaj pune intensive që keni bërë? Javën e fundit pothuajse kemi bërë një shtrat këtu. Sepse është dashur gjithçka të jetë gati për sonte, të përgatitemi për gjithçka, për çdo detaj që ka kërkuar drejtori i festivalit zotri Adi Krasta dhe po mundohemi që në përpikri të jemi më me profesionalizëm, të arrim atë që ai po insiston dhe normal që të arrijet më e mira në festivalin e edicionin e parë të këtij eventi të këtyre përmasave të mëdha. Është një mësim shumë i mirë për të gjithë ne, sepse jo të gjithë e dimë se si është realizuar apo s'kemi pasur përvoja të tilla se për herë të parë festivali i këngës po mbahet në RTK pas një në fakt pas në Kosovën e pas luftës, nuk e di nëse është mbajtur ndonjëherë festival. Ne që jemi qyshmoti dhe kemi një përvojë të gjatë në RTK, kemi pasur si ëndër realizimin e festivalit të këngës, por asnjëherë nuk është realizuar kjo ëndër dhe ja tashmë po bëhet dhe po bëhet duke u nisur nga një marrëveshje bashkëpunimi që e ka pasur dhe është firmosur me nën shkurt nga kryetari i bordit Besnik Boletini dhe ministri i kulturës dhe sporteve zotri Hajrullah Çeku, që nga nën shkurti domethënë qysh atëherë ka nisur interesimi ku të bëhet, janë dhënë ide të ndryshme të mbahet nëpër hapësira dhe vende të ndryshme, mirë po ka qenë një insistim dhe këmbgulje e drejtorit të festivalit që të mbahet në salën e djegur të Pallatit të Rinisë. Dhe një mëngjes kafeje me atë, kur më tha se do të mbajmë aty, fillova ta t'ja shpreh skepticizmin tim që jo, nuk isha e vetmja që mendonim se do të ishte e pamundur të bëhet këtu, por tash ka ndryshuar temase ajo sallë, sa që kushdo që po hyn këtu, po i duket që është tetë e pamundur që ajo sallë të shndrohet në këtë që ka është bo. Kështu që Rudina dhe Shqipja kanë bënë punë mrekullueshme në skenografi. Dhe nata e parë kam mbushur me disa prej kolegëve që kanë më hyrë aty dhe kam qenë pjesë në atë spart të festivalit. Në atë dytë kam qenë prezantuese Anjeza Shahine, e cila gjithashtu do të ketë disa prej këngëve, ka qenë edhe ka treguar edhe ndjenjen e saj, ka shfaqur në konferencën e parë që kemi mbajtur, konferencën e parë të festivalit të këngës. Dhe natën e tretë do të jetë Dona Reshita, e cila përveç prezantimit edhe ajo gjithashtu do të paraqitet me disa performanca të tjera. Të tjerat janë nuk po flas më shumë. Ma mirë ta shikojnë dhe të vinë ta shijojnë këtu. E përveç Radio Televizionit të Kosovës, këtë festival mund ta ndjekun edhe përmes dy televizioneve tjera, apo jo? Radio Televizionit Shqiptar dhe Radio Televizionit Macedonisë, po? Shqipërisë, po. Radio Televizionit Shqiptar, po. Macedonisë, po. Veriut, po. Dhe në gjitha platformat e RTK-s, po, gjasat e mdoja nga drejtori i përgjithshëm i zotri Shqiptar, të bëj transmitimin e natë e këti edicionit të parë historik të festival të këngës edhe në RTK2, që është televizion i gjuhës serbe. Janë përmendur edhe për çmimet? Apo këto nuk duhet me i përmend tani sigurisht. Unë ju falenderoj shumë për kohën, qofse veç keni mështu diçka më shumë për para natës së sontme, natës së parë të këtij festivali. Përndryshe faleminderit edhe ju uroj që të shkoj sa më mirë dhe që shpërblihet kjo punë që e keni bërë kaq të madhe. Dy arta të arta. Faleminderit Flora. Vetëm ju them të ftuarve që të vinë sa më herë, sepse e di që Elen ne si shqiptar kështu e kemi pak si zakon të lëmë momentet, minutat e fundit, por është mirë sa më herë dhe derisa të gjejnë ulsen që në ora 9 të filloj gjithçka. Të mos filloj edicioni duke u hyrë musafirët, po të, në ora 9 natë vetëm do të mbyllim dyert dhe të nisim me festivalin. S'ke dikush, na duhet ta nisim festival në ora 9. Kështu që në ora 8:10-8:15 është mirë me shkel tapetin e kuq që do të pritet nga kolegët tan dhe pastaj të futen brenda. Sa për me sharukët, me pak më mirë këtë që e tha Arta, kapaciteti i salës është rrëth 1700 persona. Se cili prej të në e ka ulsën e vetë, deri sa gjindët duhet kohë. Kështu që ju lutem, Më herët. Faleminderit shumë. Faleminderit Flora, faleminderit programit mëngjesit dhe ju du shumë.
Faleminderit. Atëherë kështu mësuat shumë informacione nga dy organizatorët për festivalin e këngës, ndërsa edhe një herë ju rikujtojmë që tre natët live të festivalit të këngës në RTK do të zhvillohen nga sonte deri me 28 në sallën e madhe të pallatit të Rinis në Prishtinë dhe do të transmetohen në Radio Televizionin e Kosovës, Radio Televizionin e Shqipërisë dhe Radio Televizionin e Maqedonisë së Veriut, ndërsa në fund të mos harroj të përmendi edhe sponsorin General Auto Sherefi që sigurisht e falenderojmë. Linjën po e kaloj në studio.